Fruti që ruan zemrën, ju mbron nga diabeti dhe kanceri, gjendet në çdo cep të Kosovës. Konsumimi i rregullt i frutit zvogëlon, minimizon aktivitetin e radikaleve të lira, duke mbrojtur kështu konsumuesit e tyre nga kanceri. Po ashtu në sajt të ngrënjes së rregullt të tyre, ju mund të përmirësoni sistemin e tretjes dhe atë kardiovaskular. Fito shyese që gjende në mjedër, pengojnë për hapin e qelizave të kancerit, duke nxitur të vetë shkatërrohen ato. Ndër të tjera, pasurimi i dietës me mjedra e redukton rrezikun më të vogël për shtimin e peshës. Mjedra është e pasur me fibra, tharthike, folike, vitamina K, E, 5, mangan, magnez, bakur, kalium dhe tharthira yndyrore omega 3.